Faleminderit. Vejmëtej, dyri madhër e vlajan aksidentuar të kësa udhëtonin me makin. Gjarja ndorë dhe rrethorës 9:30 të kësa tente në kryzimin e Niklës në Kruj, një automjet që drejtohej nga një 26 vjeçar, është përplasur me 32 vjeçarin. Dy të lënduarit ndodhen në spital nën kujdesin e mjekve. Do të nalemi më tej me një tjetër zhvillim në qytetin e Vlorës. Një 30 vjeçar është arrestuar nga policia e qytetit me qëllim ekstradimin drejt Spanjës, ku rezulton të jetë i dënuar me burg në akuzën e pjesëmarrjes në grup kriminal. Në pranga ka rënë Giuliano Hajrullaj, akuzuar për trafik të lëndëve narkotike dhe pjesëmarrje në grup kriminal. Detajet do t'i kemë në këto momente me kolegun Elton Nika. Elton, të përshëndes, cilat janë akuzat që rëndojnë mbi Giuliano Hajrullaj? Dhe 30 vjeçari është arrestuar nga policia e Vlorës në lagjen e qytetit apo njërë ndryshën qytetit bregëtar si Albano dhe Romina. Ndaj ti kishte inventim të datës 1-2-2023 nga drejtësia spanjolle për pjesëmarrje në grup kriminal për sa i përket trafikimit dhe kultivimit të lëndëve narkotike po në shtetin spanjoll. Të paktën në ato se çfarë ka deklaruar policia Vlorës dhe ato se çfarë thuhet, e ky fundit ishte pjesë e një grupi që i kanë shkaktuar dhe një dëm të madh financiar shtetit spanjoll nga grabitja apo vjedhja e energjisë elektrike, e cila i përdorej për kultivimin e lëndëve narkotike në ambient të mbyllur. 30 vjeçari pra ishte i shpallur në kërkim nga Spanja, ndërkohë që është bashkëpunuar së bashku me këtë për përkapjen e personit në fjalë edhe me Interpol Tiranën për të bërë të mundur pikërisht arrestimin e tij. Pasi është bërë mundur lokalizimi i 30 vjeçarit Hajrullaj në zonën e quajtur Albano dhe Romina, qytetin e Vlorës, në një zonë ku ka padyshim një numër të konsiderueshëm qytetarësh apo vëllezërisë banimi, është bërë mund ndërhyrja me forcat e policisë së Vlorës dhe më pas arrestimi i tij. Tashmë, sipas asaj që konfirmon policia, arrestimi i tij është bërë, nëse mund të quhet, përkohësisht me qëllim pasaj ekstradimi drejt shtetit spanjoll. Aty kom pas do të merret në dorëzim edhe nga policia dhe drejtësia spanjolle për akuzat e ngritura ndaj 30 vjeçarit me banim në qytetin e Vlorës. Ka të tjerë persona përveç Hajrullajut dhe nëse ka precedent penal edhe në Shqipëri? Të paktën po nis nga këto dy dajsida, të paktën nga çfarë thuhet nga policia e Vlorës, nuk rreziston me precedent penal në Shqipëri, por në Spanjë. Normalisht të paktën këto janë informacionet e para, me ato do të shihet në vijim nëse ka pasur edhe në Shqipëri precedent të tillë, të paktën deri në këto momente nuk konfirmohet diçka e tillë. Është me precedent penal në Spanjë dhe ndoshta mund të verifikohet apo duke bashkëpunuar me policinë spanjolle nëse ka dhe persona të tjerë të kërkuar nga kjo fundit, qoftë për vepra penale, por edhe për vepra tjera penale të kërkuara pikërisht nga drejtësia spanjolle. Deri në këtë moment informacionet janë që kërkesa pra e shtetit spanjoll, drejtësisë spanjolle dhe vet policisë ka qenë pikërisht për 30 vjeçarin. Nika, të falenderoj për raportimin. Të uroj punë të mbarë. Faleminderit juve. Në Vlora shkojmë në Lushnjë, një 32 vjeçar me precedent penal në fushën e vjedhjes është arrestuar nga policia e qytetit pas disa vjedhjeve që dyshohet se ka bërë në 2 muajt e fundit. Në pranga ra Mariglen Gashi, banues në Plug të Lushnjës, si pas policis, 32 vjeçari dënuar disa herë për vjedhje. Ndërkohë nga hetimet dhe provat e sekuestruara, dyshohet se kyri është autori disa vjedhjeve në lagjen 18 tetori, ku ka vjedhur koshere bletësh, baterin e një automjeti, dyer dhe dritaret e një banese. Policia vion punën për dokumentimin e vjedhjeve të ndodhura më herët, që dyshohet se janë kryer pikërisht nga 32 vjeçari Mariglen Gashi.